Në fakt e dhënë sa të pare pash në media informatën, ndërkohë që nga këta 26 për momentin në klinik, vetëm njërin nga ta është i shtrirë, për shkak se ju dini që instituti punon mostrat e pacientëve të cilët merren në klinikën infektive, në teren si edhe të qytetarëve që janë të vendosur në karantinë në konviktet e studentëve. Dhe pra nga këta, vetëm njëri është për momentin në klinikë nga këta 26 të ri që u raportuan sot. Ndërkohë që në total, për momentin kemi 57 pacientë të shtrirë në klinikë, 8 nga ta i kemi në oksigenoterapi, krahasterapisë rregullt, ndërkohë që 2 vazhdojnë të qëndrojnë në repartin intenziv të klinikës sonë dhe gjendja e tyre vlerësohet si kritike. Ndërkohë, si po e vlerësoni, doktor, jetën e përgjithshme. Ishim pak më parë, nuk e dinë se patët mundësi të na ndeshni në lidhje direkte me kryetarin e komunës së Suarekës, komunë kjo që pati gjatë ditës sot me më shumë të persona të konfirmuar pozitiv me koronavirus, dhe ai tha se 2 raste janë raste treja, nuk janë të kontaktit. Ta po mendoni që po del prej kontrolit ta shuaj kushtimisht situata? Jo, në fakt nuk pata mundësi të ndjek intervistën me kryetarin e Suharekës, por aja që tashmë është evident është që ne jemi në gjysmën e muajit prill dhe po thuaj se pak a shumë jemi në atë pikun që kemi para lajmëruar tash e 3 javë më parë. Nëse kthehemi në mënyrë kronologjike dhe shohim si kanë ecur shifrat, ju e dini që me 13 mars kishim rastet e para, më pastaj dikun me 30 mars për 12 ditë arritëm në shifrën 100. Ky numër u dyfishua pastaj brenda 7 dite, me datën 8 prill kishim 200 raste në nivel të Kosovës, dhe tani kur jemi me datën 16, fakt dje me datën 15, ne veç kemi kaluar numrin 400. Pra kemi pas nga 200 dyfishimin për më pak se 6 ditë. Dhe kë numër shumë letë mund të dyfishohet në një periudhë shumë të shkurtër kohore. Aja që përshije tani është që nëse në fillim ishin ato tubimet familjare dhe ishte transmitimi i virusit dhe mjetantarve të ngushtë të familjes, tani virusi ka marrë për masa më të gjëra, është duke u përshkallëzuar në nivel Kosovë dhe ne do të vazhdojmë të presim edhe ditëve ne vijim numër të madhë të tilë të rasteve që do të konfirmohen. Por aja që neve na shqetëson shumë si klinicistë, është numri personave të cilët do të kenë nevojë të shtrihen në spital, pra atyre personave që do të manifestojnë smundjen, do të zhvillojnë forma të rënda të smundjes, të cilët pastaj do të kenë do të marrin trajtim spitalor. Dhe ne këtu ditë e fundit, në fakt edhe kemi vrejtë që është shtuar fluksi i pacientëve të prekur me COVID dhe që kanë filluar të manifestojnë forma të smundjes. Ndërkohë, Zotë Krasniqi, mbrëm, një kolegë juaj ka thënë se shumica raste, tash që po vinë të reja dhe po paraqiten një infektiv, pra për kurim, janë shumë të rënda ose në gjendje të rëndë. Pse po ndodh kjo? A për shkak që po bëhet me vonesë identifikimi i tyre si të prekur me koronavirus, apo ka arsye tjera? Jo, nuk është çështja që bëhet me vonesë, por ne kemi thënë edhe më herët që java e dytë e smundjes, pra java e dytë pas fillimit të simptomeve të smundjes është me kritike për pacientët dhe është koha kur edhe mund të priten ndërlikimet e pacientët. Dhe tani më ne jemi në javën e 6 të epidemisë nga 13 marsi dhe është pak a shumë një rrjedh do të quanim normale që është vërtet edhe në shtetet e tjera e kësaj pandemie. A shifre lartë kjo dhere me tani pra numërit të infektuarve 423 ishte dhere me tani plus 26 shto që ishin sonte? Nëse shikojmë si numër relativ në nivel vendi, kjo nuk është e madhe, mirë po ne si klinicist mendojmë se ka shumë shumë të infektuar në nivel vendi dhe mund të ketë, jo që mund të ketë, po me siguri se ka numër më të madhe të rasteve, por ju tashme dinit që ne nuk pa arrim të kryejm numër të madh të testeve mbrëmja ditës, mbase për shkak kapaciteteve të limituara, qoftë në staf, qoftë edhe në numrin e testeve, dhe po të bëshin teste më shumë, sigurisht se do të kishim një numër më të madh. Që nga fillimi epidemisë në nivel vend janë kryer diku rreth 4000 teste ose pak më pak se 4000 teste dhe normalisht që kë numër reflekton pak a shumë edhe në raport me numërin e testimeve që janë bënë në nivel të vendit. Po, Zotë Krasniqi, ato 2 javët u bën një muaj e më shumë, thuaj se, edhe sa ko do tjetë piku ose kur do të fillon të bje grafikoni me numërin e të infektuarve, por edhe do të rritetaj me numërin e të shëruarve?
Unë nuk e di shkodran, faktikisht, ku e kemi fjallin për ato dy javë, për nëse... Njerë para dy javë, se do të ketë dy javë shumë në vendimtare, me pas do të thale për dy javë tjera. Kemi plot pyte që në vinë se edhe sa ko është ai reziku që njerëzit mund t'jen të mbyllur, të izoluar dhe me pas të kryohet mundësia pra që fillojnë gradualisht të hapen edhe institucionet, bizneset, por edhe masat jenë më të lehta. Ne kemi thënë qysh para një tri javë që mesi muaj prill do të jetë me koha ku ne do të shohim numër më të madh të rasteve. Me sa më kujtohet paktën, kështu kemi deklaruar disa nga ne. Dhe tashmë jemi në mesin e muajit prill. Nëse shikojmë me vëmendje e curin e kësaj epidemie në shtetet e tjera, ka zgjat prafërsisht koha kur është mbrej pikun brenda 4 deri në 8 javë. Dhe ne jemi saksisht në javën e 6 epidemisë. Në një rrjedh normal epidemis, do duhet të presnim që fillimi muajit maj, mos e në base do të na gjente me relaksim të këtyre masave. Mirë po, do të jemi të koshien që ky virus dhe kjo pandemi është e re dhe nuk mund të parashikohet me saktësi gjërat. Me gjithatë të shpresojmë që me fillimi muajit maj të na gjejë më të relaksuar dhe me masa më pak shtrënguese për sa i përket edhe kufizimeve të lëvizjes së qytetarëve. Ndërkohë, doktor, a mund të bëhet në Kosovë testi i cili tregon se ke qenë infektuar me koronavirus, se ka plot që infektohen e te i kalojnë, s'paku kështu na keni thonë ju mjekët, pa e marrë vesh fare. A ka Kosova një opcion të tillë që të bëhet një test i tillë? Me sa di unë tani për tani ende nuk ka diçka të aprovuar për qarkullim në tregun e Kosovës, me gjithat mundësit mjekësore egzistojnë. Dhe tani në vendet e tjera, në bot janë në përdorim dy lloj testes rapide, testet e cilat bëjnë detektimin e antigjenit të virusit, pra direkt prezencën e virusit, të personat me të ashtu quajtura testet të shpejta dhe testet e tjera pashtu të shpejta por që bëjnë diagnostikimin në mënyrë indirekte të mundësisë që keni pas infeksionin dhe quhen pra teste indirekte dhe përcaktojnë antitrupat. Ka mundësi të bëhet një gjë të tillë dhe mbasë është koha të mendohet për një gjë të tillë. Këto në fakt desha të pës, për shkak se e kemi parë në Robjo, nëse zgaboj të Italisë, që kanë deklaruar autoritetet atje që një gjë e tillë ju kanë ndihmuar jashtëzakonisht shumë për ta identifikuar situatën reale në teren. Po, testet rapid me të cilat bëhet detektimi antitrupave në gjakun e personave të cilët potencialisht kanë rënë në kontakt me virusin, mund të detektoj nëse ju keni kaluar rishtasi ose mund të keni virusin dhe nuk është zhvilluar smundja, ose në rastin më të mirë që keni pas kontakt me virusin dhe keni krijuar imunitet. Një gjë e tillë mund të bëhet, mirë po duhet pasur kujdes. Duhet ta bëj Kosova më shpejt një gjë e tillë, doktor. Unë e thash se është koha të mendohet seriozisht edhe për një gjë e tillë në nivel vendi, vetëm se duhet të ketë kujdes në çështjen e këtyre rapid testeve, pasi qarkullojnë mjaft shumë, mjaft lloje të ndryshme të rapid testeve gjithandej vendeve të botës dhe duhet të zgjidhen teste të cilat kanë sensitivitet dhe specificitet të lartë, për shkak se mos harrojmë kjo nuk është një metodë 100% e saktë dhe e sigurt. E qartë. Ndërkohë, kam edhe dy pyetje, zoti Krasniqi. Po thuhet që sot ka pas një mbledhje Komiteti i SHSKUK-s për menaxhimin e situatës rreth pandemisë. Në të, pra është vendosur në mbledhje që pacientët të intubuar në emergjencë duhet të merren strishoja nga tubusi. Çka nuk kupton kjo? Komiteti për menaxhimin e pandemisë në nivel të SHSKUK-s bën mbledhje çdo ditë. Pra janë mbledhje të rregullta çdo ditë nga ora 9 e mëngjesit dhe udhëhiqen nga drejtori përgjithshëm i SHSKUK-s. Mund të them që ky komitet ka bërë një punë jashtëzakonisht të mirë për sa i përket menaxhimit të epidemisë në nivel të SHSKUK-s dhe për organizimin e punës brenda klinikave të SHSKUK-s. Është dhënë një rekomandim i tillë në këtë mbledhje për faktin se djen një grua shtatzënë e cila paraprakisht kishte rezultuar për testin negativ nga strisha e grykës dhe hundës, rezultoi pozitiv në strishën e cila u mor nga tubusi asaj paciente dhe po ashtu ne e dim që edhe literatura ka treguar se pacientëve të cilët janë në ventilim mekanik nëse u merr strishën nga tubusi, atëherë gjasat
për të qenë me të sigurt rezultati janë shumë të mëdha. Pra rritet shumë siguria e saktësisë së analizës së sa të ju merret nga sishë e gripës apo e hundës dhe duke parë këtë situatë ne në këtë komitet të gjithë të rekomanduam që tash tuti çdo pacienti i cili është në ventilim mekanik, pra që është intubuar dhe dyshohet për COVID, strishët duhet të merret nga tubusi. Ndërkohë është konkluzion tjetër ishte që të gjithë antarët e stafit të SHSKUK-s, të cilët janë të dyshuar se bartin koronavirusin, të karantinohen në qendrën e studentëve. Sa është numri atyre që mund të dërgohen në qendrën e studentëve? Jo, nuk e di në fakt numrin atyre, mirë po ajo që është thënë në komitet dhe ajo që diskutohet vazhdimisht është që të gjithë personeli, gjithë personeli shëndetësor i QK-s dhe i spitaleve regjionale, po gjitha institucioneve duhet të respektojnë masat për mbrojtjen e personelit shëndetësor. Pra duhet të jenë të kujdesshëm dhe duhet të mbrohen me pajisje personale sa herë që i qasë një pacienti të dyshimt me COVID. Kjo është shumë rëndësi të ditë nga të gjithë personeli dhe unë shfrytëzoj rastin që ju bëj thirrje të gjithë kolegëve që të aplikojnë këto masa, sepse krahas ofrimit të shërbimeve shëndetësore që kemi obligim, të njëjtin obligim e kemi për ta mbrojtur edhe vetveten gjatë punës sonë. Doktore, përmendët këtë pacientin që rezultoi pozitiv, që ishte shtatzon. Ajo gjatë ditës së djeshme është identifikuar përfundimisht se bart COVID, por në një test që kishte bërë paraprakisht ka rezultuar si negativ. Do thotë nuk ka pas COVID-19. Ndërkohë, sipas informatave që kam, ajo fillimisht ka qenë në ginekologji, më pastaj në neurologji dhe ka shumë mjek dhe infermier cilët kanë pas kontakt direkt me të. Çka ka ndodhur në këtë rast? A janë identifikuar personeli mjekësor, a është dashur që të izolohen apo si janë procedurat në këso raste? Kjo është një detyrë që duhet ta kryejë menaxhmenti i klinikës përkatëse në konsultim me ekspertët e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik dhe sigurisht se ata persona janë identifikuar dhe duhet të bëhet vlerësimi i rrezikut për secilin veç e veç. Pra, do të kalojnë për një lloj vlerësimi të rrezikut për të parë nëse kanë mundur potencialisht kontakti tyre me pacientin, a ka qenë i tillë që eventualisht kanë mund të infektohen me këtë virus. E qartë, faleminderit shumë, doktor, për gjithë informatat që dhatë.